që e rregullon këtë çështje është ose që e kupton pse ndodhet ana është në momentin që ki një kontratë në nënshkruar për një vjet. Po. Kallëzoj unë çfarë projekti sportiv ti mundesh me thonë se po investon realisht një plan të mirë fill sportiv. Fakti se ki kontrata të shkurta të bën që edhe planet janë imediate sa me improvizu diçka dhe me dal dhe i dikun ku dën. Sigurisht kjo ndikon shumë në stabilitetin e skuadrave, të gjithave, jo veçesaj. Kena pas shembuj edhe kem shembuj edhe për futbolit Kosovës, ku skuadrat që kanë fillu me besu në projekte afatgjate, s'kan pas fill sukses, mirë po janë konë shumë atë stabilizume. Nëse i merë për bazë skuadrat kryesisht që i kanë edhe ekipen, po edhe stafin që i majnë ma gjatë, Ni kohë ka probleme bëvakia, po pastaj stabilizohen edhe arrin me pas gjithë. Okay. Më thonë, është duguri e mungesës e kontratave afatgjata. Okay. E kemi në lidhe direkte të ndërë.